Përshëndetje të nderuar shikues, nisim edicionin e orës 20 këtu në ekranin e Radio Televizionit Shqiptar. Gjykata e posaçme kundër krimit dhe korrupsionit ka afat 48 orë për shqyrtimin e kërkesës së SPAK në lidhje me një arrestim të mundshëm të ish zëvendës kryeministrit Arben Ametaj. Megjithatë, shqyrtimi i kërkesës pritet të mbetet sekret deri në përfundim të mbydjes së operacionit, pasi në të njëjtin material mësohet të jetë kërkuar sigurimi me mas edhe për disa persona të tjerë të përfshirë në këtë çështje. Gjykata e posaçme ende nuk ka dalë me një vendim zyrtar mbi pranimin ose jo të kërkesës së SPAK-ut për arrestimin e zëvendës kryeministrit Arben Ametaj dhe ushtrimin e kontrollit të banesës së tij, pasi parlamenti vendosi zhveshje nga imuniteti i deputetit për Ametajn. SPAK-i u drejtua gjykatës dhe materiali brenda 48 orëve duhet të shqyrtohet nga gjyqtari Rjombani. Mësose me çështjen Ametaj, prokurorët e SPAK kanë kërkuar sigurim në masave të sigurisë edhe për disa persona të tjerë të përfshirë në këtë hetim. Kjo është edhe arsyeja e mosbërjes publike të këtij procesi. Nëse merr dakordsinë e gjykatës, SPAK do të kërkojë nga policia arrestimin e Ametajt, por duke qenë se ish zëvendës kryeministri, që prej të premtes ka lënë Shqipërinë, pas procedurave standarde si kontrolli i banesës apo njerëzve të afërt kuaj mund të ndodhet, SPAK do të bëjë shpallje në kërkim ndërkombëtar, pa u pritur ezaurimi i afatit dyavor. SPAK kërkon arrestimin e Ametajt pasi akuzon atë për shpërdorim të tyre, korrupsion dhe pastrim të parave të paligjshme. Hetimi ndaj tij erdhi nga veçimi i dosjes së inceneratorit të Elbasanit dhe SPAK thos se ka dyshime të arsyeshme se mes Ahmetajt dhe dy biznesmenëve të inceneratorve, Klodian Zotos dhe Mirel Mërtirit, ka patur korrupsion në këmbim të favoreve. Taulan Balla merr zyrtarisht detyrën e ministrit të Brendshëm. Ai është betuar fillimisht në presidencë dhe më pas është vendosur në godinën e dikasterit që do drejtoj për të shkëmbyer në mënyrë simbolike me ish-ministrin Bledi Çuçi dosjet e prioriteteve. Nga kjo është unë, ministrin e Brendshëm do ta drejtoj Taulan Balla. Deputeti socialist u drejtua mëngjesin e kësaj të shtunë e presidencës, u dhe u zhvillua ceremonia zyrtare e betimit. Betohem. Presidenti Bajram Bega i dorëzoi dekretin e emërimit ministrit të Brendshëm, duke i uruar sukses në detyrën e re dhe shumë të rëndësishme. Dy ditë më parë parlamenti miratoi me 75 vota pro, 16 kundër dhe një abstenim emërimin e Ballës, i cili do të zvendësoj Bledi Çuçin që u shkarkua pas dhunës në Thuman. Pas presidencës, Balla u nis drejt Ministrisë së Brendshme ku mori stafetën nga ministri Çuçi. Emërimi si ministri i Brendshëm është posti i parë në një kabinet qeveritar për Taulan Ballën. Pozicionet e tij kanë qenë brenda strukturave të Partisë Socialiste, si kryetari i grupit parlamentar, sekretari i përgjithshëm, apo edhe ajo e drejtuesit politik në qarshe të ndryshme të vendit. Kryetari i Lëvizjes për Zhvillim Kombëtar Dashamir Shehi në mbledhjen e firmave për të ndryshuar sistemin zgjedhor, Shehi deklaron për Radio Televizioni Shqiptar se iniciativa synon mbajtjen e një referendumi e cila sipas tij ka gjetur deri tani mbështetje nga një pjesë e deputetëve. Partitë e vogla të spektrit të gjatë politik kanë nisur negociatat me aleatët e tyre opozitar për të dakordsuar mundësinë e mbajtjes së referendumit për çështjen zgjedhore. Dashamir Shehi thosë se nëse palët arrinë një emërues të përbashkët përmes firmës së 28 deputetëve, të cilat duhet të depozitohen në KQZ, qytetarëve do t'u jepet mundësia që të vendosin për sistemin zgjedhor që nis me reduktimin e rajoneve. Sistemi zgjedhor të përmirësohet. Brenda këtij regjimi kushtetues që kemi sot, që nga 12 rajonet bën 3 ose 4, që ligji që sot filloi të punojë si proporcional. Ma rajonet e sot me janë shumë vogla dhe nuk punon si proporcional. Për shkakun Gjirokastër, Kukës, duhen 20% votave për të marrë një deputet. Kur në Tiranë duhen 3%. Për shenjën referendumi duhet të thirret edhe për garantimin e listave të hapura të kandidatëve për deputet. Kjo do të jetë një garanci e shtuar për qytetarët të cilët kanë votuar deri më tani sipas tij, deputet të dalë nga listat e kryetarëve të partive. Duke u hap lista plotësisht, ligji fillon të punon edhe si majoritar. Që qytetarëve i kthejmë dy drejtat mëdha. Një që të kemë përfaqësim barabartë, që se kishim përpara, me rajonet, e dyta që zgjedhin kandidatin. Gjithashtu propozimet parashikojnë garantimin e votës e emigrantëve si edhe votimin elektronik në të gjithë vendin. Zëvendës kryeministra Belinda Balluku garanton autoritet në Washington se qeveria shqiptare është plotësisht e fokusuar tek angazhimet e saj rajonale. Gjatë një takimi me të dërguarin e Shteteve të Bashkuara të Amerikës për Ballkanin Perëndimor Gabriel Escobar, Balluku ka konfirmuar vëmendjen se
qeverisë së Tiranës për zhvillimet në Kosovë. Gjatë vizitës në Washington të Shteteve Bashkuara të Amerikës, zëvendës kryeministri Abelinda Balluku zhvilloi një takim në Departamentin e Shtetit me Gabriel Escobar, i dërguari i SBA-s për Ballkanin Perëndimor. Në këtë takim u diskutuan për një sër çështjesh kritike për rajonin, për aktualitetin e ditëve të fundit dhe mbi të gjitha, për rolin e rëndësishëm që Shqipëria po luan në këto momente vendimtare, shkruan Balluku në rrjetin social Facebook. Escobar mbetet një nga njohësit më të mirë të rajonit pranë Departamentit të Shtetit, thot Balluku, duke shtuar se ai dhe skuadra e tij janë të gatshëm të ndihmojnë në zgjidhjen e situatave dhe mbarvajtjen e reformave e procesëve jetësore në vendet e Ballkanit Perëndimor. E sigurova, shkruan Balluku, se qeveria shqiptare është fokusuar plotësisht për përmbushjen e angazhimeve të marra mbi të gjitha, që jemi koshient për rolin e rëndësishëm që duhet të luajmë në rajon dhe shembullin e mirë që duhet të japim. Shqipëria përfshihet tërësisht nga vala e të nxehtit afrikan. Temperaturat mbi 40 gradë janë ndjerë thuajse në të gjitha qytetet. Ndërkohë që në Vlorë një 80 vjeçar ka humbur jetën pas një infarkti. Mjekët këshillojnë të moshuarit të evitojnë daljet nga shtëpia. Vala e të nxehtit që ka përfshirë vendin tonë ka shënuar viktimën e parë. Një i moshuar 80 vjeçar ka ndërruar jetë si pasojë arrestit kardiak. Ai është gjetur në vendin e quajtur Plazhi i Vjetër në Vlorë. Temperaturat mbi 40 gradë janë ndjerë kudo, teksa më të prekurit janë të moshuarit dhe fëmijët. Në Elbasan, një ndër qytetet më të nxehta, të moshuarit e pyetur thonë se përpiqen të mbrohen duke u orientuar drejt zgjedhjeve alternative. Me ujë. Të kemi shëndetin, pa kondicionert janë për pashëllartë, po. Edhe ata që janë punë. Si po e përvalloj me vështirësi. Jo, nuk kam mundësi kondicionerit. Mjekët ripërsërisin apelin për të mos u ekspozuar në orët e pikut, si dhe të tregojnë të kujdesshëm me ushqimet dhe lëngjet që konsumojnë, por një kujdes të veçantë këshillojnë edhe në përdorimin e kondicionerit. Normalisht deri në orën 10 të mëngjesit dhe mbasditën pas orës 6-7, do ishte perfekte ajo të dalin ato orët që janë shumë të nxehta. Mund bëjnë hipotensione, mund bëjnë probleme nga më të ndryshmet që nuk i rekomandojmë sidomos tek moshat e treta. Ju ta përdorin gjithkohon kondicionerin e para dhe temperaturat mos janë shumë të ulta që mos ketë shumë diferencë me ambientin jashtë. Sinoptikanët parashikojnë që vala e të nxehtit afrikan pritet të zgjasë për të paktën 3 javë në vendin tonë. Vapa ekstreme ka mbërthyer në fakt të gjithë Europën jugore. Në Itali në 15 qytete është lëshuar alarmi i kuq dhe autoritetet kanë këshilluar qytetarët të mos lëvizin gjatë mesditës. Temperatura ekstreme po ashtu shënohen edhe në Greqi dhe Spanjë. Në 15 qytete në të gjithë Italinë është lëshuar alarmi kuq për shkak të vapës vdekje prurse që ka prekur këtë shtet. Qeveria italiane ka këshilluar qytetarët në zonat e mbuluara nga alarmi kuq i së shtunës që të shmangin rrezet e diellit nga ora 11 deri në orën 18 dhe të kujdesen veçanërisht për të moshuarit ose personat vulnerabël. Parashikuesit italian të motit po paralajmërojnë se vale ardhshme të nxehtit, i quajtur Charon, do të shtyjë temperaturat mbi 40 gradë Celsius javën e ardhshme. Temperatura më e nxehtë e regjistruar ndonjëherë në Europë u regjistrua në gusht të 2021-shit, kur në ishullin italian të Sicilis, termometri shënoi 48.8 gradë Celsius dhe parashikime sugjerojnë se nivellet e gjashme mund të arrijen këtë javë. Zyra meteorologjike e Çekis lëshoi po ashtu një paralajmërim se temperaturat gjatë fundjavës mund të shkojnë mbi 38 gradë Celsius, që është jashtëzakonisht e lartë për vendin. Ndërkohë në Greqi termometri në disa zona i kaloi 40 gradë Celsius. Autoritetet vendosën të mbyllin Akropolin, atraksionin më të njohur turistik të shtetit, fqinë gjatë orëve më të nxehta për të mbrojtur vizitorët. Agjencia Europiane e Hapësirës, që monitoron temperaturat e tokës dhe detit nëpërmjet satelitëve të saj, ka paralajmëruar se Italia, Spanja, Greqia, por edhe Franca, Gjermania e Polonia pritet të përballen me temperatura ekstreme edhe gjatë javës së ardhshme. Bashk themeluesi i Alibaba Group Jack Ma ndodhet në Tiranë. Arsye e vizitës personit të katërt më të pasur të Kinës mbetet disi e panjohur, ndaj dilemat variojnë nga interesi për biznes tek prezenca në kryeqytetin shqiptar për turizëm. We people are very lucky. Shqipëria po vizitohet për disa ditë nga një nga njerëzit më të pasur të Kinës, bashkëthemeluesi i Alibaba Group Jack Ma. Arsyeja e vizitës së personit të katërt më të pasur të Kinës mbetet e panjohur për biznes apo turizëm. Jack Ma është një supermarrës investitor e filantropist kinez.
Ajo është gjithashtu bashkëthemeluesi i Yun Feng Capital, një firmë kineze me kapital privat. Ma konsiderohet i katërt më i pasur në Kinë me një pasuri me vlerë neto prej 34.5 miliard dollarësh. Ma është themeluesi i Alibaba Group, një nga kompanitë më të mëdha të shitjeve online në të gjithë botën. Ai që në vitin 1999 shërbeu si kryetar ekzekutiv i Alibaba Group, e cila është në ditët e sotme një nga kompanitë më të sofistikuara të teknologjisë lartë në Kinë, në dy dekada që nga fillimi i saj dhe me mbi 9 dek kryesore. Jack Ma gjithashtu është edhe themeluesi një organizatë filantropike fokusuar në përmirësimin e mjedisit, arsimit dhe shëndetit publik. Në vitin 1919, Forbes e emëroi Ma në listën e saj të heroive të filantropisë aziz për këtë vit dhe i dha atij çmimin Malcolm Forbes për arritjet e jetës për punën e tij në mbështetje të komuniteteve të paprivilegjuara në Kinë, Afrikë, Australi e Lindjen e Mesme. Ndërtimi e vijon të jetë një nga sektorët më të rëndësishëm të ekonomisë në Shqipëri, por për ekspertët ekonomisë, ky shtim i numrit të ndërtimeve dhe rritja e çmimeve të banesave nuk reflektojnë realitetin ekonomik në vend. Sektori ndërtimit ka prekur një rekord të ri sa i përket kreditimit gjatë majit në terma vjetor sipas Bankës së Shqipërisë, pasi rritja fiksohet me rreth 23%, ndërkohë që ndërtimi zë 25% të kreditës së re për majin. Por për ekspertët, kjo rritje e sektorit të ndërtimit nuk pasqyron realitetin ekonomik në vend. Niveli i rritjes së ndërtimit, kostot të cilat pranohen për blerjen e shtëpive apo çmimet e shtëpive nuk reflektojnë fare realitetin ekonomik të bardhë shqiptar. Pëmpimi i parave me origjinë informale dhe kriminale në ekonomi ka parë sektorin ndërtimit si sektor ku mund të investohet. Ka nevojë që publiku t'i përqohen mesazhet e duhura dhe të mos ushqehet me lugën bashkëpra me një imazh zhvillimi që nuk po ndodh. Për Sokon dhe Preçin, ndërtimi po shfrytëzohet për parkimin e parave informale. Duke hequr rastet e familjeve të cilat blejnë me kredi, në përgjithësi janë persona të cilat i blejnë shtëpi të dyta, tre dhe katërt dhe pesta. Dhe këto janë ato që unë i quaj furnizues të parasë pistë, që në përgjithësi e përdorin ndërtimin apo apartamentet i përdorin për të parkuar parat e pista. Duhet analizuar struktura e blerësve për të kuptuar që vetëm një kategori sociale që vjen nga komuniteti i biznesit, që vjen nga aktivitetet palishme, që vjen nga pjesa korruptura administratës, janë klient. Ndërkohë që oferta e lartë përsa i përket këtij sektori, sipas eksperteve, pritet të vijojë. Sëmundja infektive e sifilizit është rikthyer me raste infektime të shtuara përmes pikave kufitare. Fenomeni që njihet si turizëm seksual ka ndikuar edhe në rritjen e numrit të infektimeve me HIV. Ndaj, drejtuesja e shoqatës së personave me HIV/AIDS bëjnë thirrje që në pikat kufitare të punohet më fort për informimin mbi sëmundjet seksualisht të transmetueshme. Për bumin turistik është menduar që nga kapacitetit hotelerike deri tek rrugët dhe gastronomia, por për sëmundjet seksualisht të transmetueshme nuk është menduar. Sifilizi, sëmundja infektive, është rikthyer me raste infektime të shtuara përmes pikave kufitare. Sifilizi është një diagnozë e re që është ndër kufitare sepse e kanë të gjitha vendet e rajonit dhe ka lëvizur nëpërmjet asaj që quhet turizmi seksual, ka sjell edhe rritjen e numrit të rasteve të diagnostikuar si HIV pozitiv. Kemi djem të rinj apo vajza të reja që shkojnë punojnë në mënyrë sezonale gjatë periudhës në vendet fqinje dhe në Shkodër kemi raste të fillimit të diagnozës së parë të sifilizit. Ekspertët thonë se duhet punuar fort në pikat kufitare për informim. Pavarësisht se Shqipëria konsiderohet vend me prevalencë të ulët të HIV-it apo sëmundjeve tjera seksualisht të transmetueshme, flitet për turistë që vijnë nga vende që mund të jenë me prevalencë të lartë, ose që kur shkojnë për pushime nuk është se kujdesen shumë për pjesën e shëndetit seksual. Sigurisht edhe institucionet që merren me promovimin e shëndetit apo me promocionin shëndetësor duhet të kenë pjesën e tyre tek turizmi seksual. Mjekët të tërheqin vëmendjen edhe emigrantëve të cilët kur kthehen me pushime u transmetojnë partnerëve infeksione apo sëmundje seksuale. Plazhet e jugut kanë patur një mbipollim këtë fundjavë. Temperaturat e larta kanë bërë që numri i vizitorëve të jetë disa herë më i lartë se zakonisht. Bregdeti i jugut ka qenë edhe këtë fundjavë një nga destinacionet kryesore të pushuesve vendas dhe të huaj.
Pushuesit thonë se deti jonë si kundërritja e kushteve dhe cilësis në akomodime si edhe në shërbim, janë arsye që bregdeti jugu të frekuentohet shpesh për këtyre. Vim nga struga, po kem jartë në pushi me familjen, shumë mirë, vim çdo vit këtu. Të pastra, shërbimi e shumë i sakt, e të shmimit nuk e se janë dojnë shumë shtrejnë, po të përbalushme. Nga Kosova jemi, lora që gjithmonë ma e mira në botë. Shumë bukur, ujftote me pëlqinës shumë, qashen e bukur. Të gjitha plazhet e vendit që në nisje të sezonit kanë pritur turistë shumë, ndërsa pritet që ky muaj veçanërisht ai gusht të ketë edhe numrin më të lartë të pushuesve. Pogradec si mbetet një destinacioni i preferuar nga vizitor vendas dhe të huaj gjatë verës. Çmimet e arsyeshme, bukuritë natyrore, ushqimi dhe mikpritja janë arsyet pse preferohet ky qytet liqenor. Vitet e fundit, Pogradeci ka tërhequr një numër të konsiderueshëm turistësh vendas e të huaj. Edhe këtë vit mbetet ndër destinacionet më të frekuentuara për sa i përket turizmit liqenor. Pushues nga qytetet të ndryshme të Shqipërisë, por edhe të huaj, kanë zgjedhur që pushimet e tyre t'i kalojnë në Pogradec. Qetësia, pastërtia dhe klima e veçantë janë ndër arsyet që kanë bërë prej kohësh qytetin liqenor një destinacion turistik të preferuar. Shumë i pastër. Klima për ne është më e përshtatshme këtu se kudo gjeth në këtë stin të vitit. Nga vitet e para është shumë më mirë. Tani jemi në Pogradec. Këtu është një vend i qetë dhe liçeni është shumë i bukur. Në Pogradec kemi takuar Recep Temeltas nga Turqia, i cili këtë vit ka zgjedhur të ushtrojë aktivitetin e tij me truket turke me akullore në qytetin liqenor. Më pëlqen qyteti Pogradecit, më pëlqen edhe njerëzit këtu. Të gjithë janë të qeshur, të gjithë të përshëndesin, dhe kjo më bën të ndihem mirë. Është era ime e parë që vi në Shqipëri. Më pëlqen mënyra se si ju e promovoni dhe e zhvilloni turizmin. Jo vetëm qyteti i Pogradecit, por edhe fshatra turistik të Tushemishtit Delinit, këtë vit kanë tërhequr një numër të konsiderueshëm turistësh vendas e të huaj. Stabiliteti në rajonin e Ballkanit sot është më i rëndësishëm se kur. Këtë ka evidentuar presidenti i Shqipërisë Bajram Begaj në përmbyllje të vizitës së tij në Sloveni. Duke marrë shkas nga ngjarjet në veriun e Kosovës, kreu i shtetit rikonfirmoi angazhimin e Shqipërisë për mbrojtjen e ekuilibrave të brish në rajon. Një mesazh i shkurtër në rrjetin Twitter nga presidenti i Slovenisë lajmëroi se presidenti shqiptar mbërriti në Ljubljan këtë mes korriku. Me ceremonial shtetëror, presidenti u prit nga homologia slovene, e zgjedhur pak muaj më parë në këtë detyrë. Takimi do të synoj të përforcoj marrëdhëniet mes dy vendeve e të përcjell mesazhe bashkëpunimi në kohë të vështira dhe të trazuara, jo vetëm për Ballkanin perëndimor. Takimi kohë më kohë dhe me delegacionin konfirmoi marrëdhëniet bashkëpunuese mes dy vendeve që promovojnë dialogun dhe paqen në Ballkan. Situata e kohëve të fundit na tregoi që stabiliteti është shumë i rëndësishëm. Presidenti u shprehu falënderimet edhe zëvendës kryeministres Tanja Fajon dhe kryetares Asamblesë Kombëtare të Slovenisë. Dëshirën për qytete të zhvilluara kryetari i shtetit e diskutoi në takimin me kryebashkiakun e Ljubljanës, ku banojnë e punojnë mira shqiptar nga të gjitha trepat shqiptfolse. Përtej politikës e diplomacisë, dy homologët dhe zonja e parë i kaluan disa orë në dy nga qytetet më të njohura turistike të Slovenisë, që numëron 2 milion banor. Të shoqëruar nga presidenti i Slovenisë, në Radovlica presidenti dhe zonja e parë u njohën me traditat në punishtet e qytetit dhe me muzeun e Bledve, një krenari për këtë qytet të Slovenisë. Ndalesa e fundit ishte në ishullin e Bledit, ku çifti presidencial u prit nga famulletari i katedrales dhe u njoh me historinë e këtij atraksioni gjeografik turistik. Ju po ndiqni rrjetin e Radio Televizionit Shqiptar. Vazhdoni të qëndroni me ne. Nga Ljubljana, Sonila Agostini. Veteranat e ushtrisë çlirimtare të Kosovës paralajmërojnë nisjen e protestave para godinës së kuvendit të Prishtinës. Shkak për këtë vendim është mospërfshirja e kësaj kategorie e njerëzish në ligjin e miratuar për rritjen e pagës minimale në Kosovë. Organizata e veteranëve të luftës së ushtrisë çlirimtare të Kosovës njoftoi se ka vendosur që të pengojë funksionimin e punës së kuvendit të Kosovës sa herë që do të mbahen seancat parlamentare. Ushtruesi i detyrës së kryetarit të OVLUÇK-s, Faton Klinaku, tha se kuvendi i Kosovës miratoi ligjin për pagën minimale, por në të nuk u përfshin veteranët e luftës. Kryesia mori vendim që sa të mundemi, qoftë me 5 veta, qoftë me 10 veta, apo me sa veta, sa do që jemi aty,
ti pengojnë çdo seancë të kuvendit Kosovës. Kur ata i kanë seancat, ne të dalim aty që të mos i lejojmë që ti mbojnë. Klinaku tha se OVL-UÇK do të duhet të merrte pjesë në diskutimet publike dhe konsideroj të kundërlishëm miratimin e këtij projekt ligji. Në ligjet ekzistuese që i kanë organizatat e dalën nga lufta, që jemi kategori ligjore, aty thuhet që nuk mund bëhen ndryshime ligjore pa marrë pjesë edhe ne në ato diskutime dhe ti bëjmë propozimet tona për të ndryshuar qeveria apo kuvendi ligjin. Për më tepër, Klinaku shtoi se Lëvizja Vetëvendosje është akorduar me listën serbe për të përjashtuar veteranët nga ky ligj. Ai tha se krahas pengimit të punës së kuvendit, do të zhvillojnë edhe protesta para parlamentit. Këtu përfundojmë këtë edicion lajmesh. Ju falenderojmë për vëmendjen. Bashkë mirupafshim.